Ebu Hurera radiallahu anhu transmeton se thot të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam i erdhën ethet në formë të plakës së zezë dhe e pyeti pejgamberin alaihi salam dhe i tha kush je ti? Tha un jam burimi i vjetërsisë, Ummu Muladdam. Tha me çka merresh o Ummu Muladdam? Pejgamberi alaihi salam po e pyet. Tha un ha mish dhe thith gjak. Temperatura vjen nga kundërmimi i xhehenemit. I dërguari sallallahu alaihi wasallam erdhi në përfundim se smuja që e kishte ai janë ato ethe që e kishin rrok. Dhe ju drejtua Ummul Muladdam dhe i tha ja Rasulullah, më dërgo të njerëzit e tu më të dashur, më largo nga vetja jote dhe më dërgo të njerëzit e tu më të dashur që i ki. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dërgoi te ansarët dhe i rroki ethja ansarët plot 7 ditë. Dhe në krye 7 ditëve ansarët dërguan dikon tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ti kërkojnë që të lutet që Allahu t'ja letësoj ethet aty. U lut pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kalun ethet prej ansarëve. Dhe pas kësaj kur vinin ensarët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thoshte: janë të mirë se ardhur ata të cilët Allahu i ka pastruar si duhet. Ky hadith na sqaron diçka vëllëzër të nderuar. Na sqaron se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë vet i smur nga ethet. Na sqaron se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vujt këtë smundje edhe vet. Dhe e ka rëndu kjo smundje edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mundësitë e pejgamberit kanë qenë shumë të mëdha, që t'i kërkoj Allahut dhe t'a shërojnë sa ma shpet të jetë e mundshme. Dhe mundësia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë që të bisedoj me të papamit, me gjonat të cilat ne nuk muim me i pa dhe nuk muim me i prek. Dërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas këtë mundësi, në këtë rast ka bisedu edhe me vetë këtë shkaktarin e smundjes. Si do që t'jetë, pjesa ku neve na bën konfuz, se mund të thoni ju, a thuvall, qysh pejgamberi alaihi wasallam është lutë për të dashurit e ti, për ma të dashurit e ti që me i rok smundja, me i rok ethet? Dhe kjo është pyetje e drejtë. Mirë po, nga përfundimi i hadithit e shojmë se pejgamberi alaihi salam ka dashur që ensarët e ti, ka dashur që sahabët e ti, shokët e ti, të pastrohen nga gjunohet me anë të këtyne etheve. Andaj edhe ethet i kërkun pejgamberit alaihi salam dhe i than, na dërgo të njeriu më i dashur i yti. Pse? Se ti kur ta dën dikant tepër dhe e din që prej asaj pune ka mirësi, ka fadilet, ti i tregon atij të dashurit tënd. Ti ja rekomandon çat punë të dashurit tënd për të arritur ato kënaqësi dhe ato fadilete dhe ato mirësi të cilat mund t'i përfitosh.